don famën dhe këtë lojë më shumë se Brikena dhe çdo njeri këtu. Ti ke ardhur me skemë. Edhe fatkeqësia ime të përballem me një mashtrues si puna jote. Edhe fatkeqësia ime, po është forca ime më e madhe. Ty të leverdis, të leverdis të thush, Juela, ku ndihesh ti e sulmuar? Tashi sulmet dhe ofendimet. Jo, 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 jo. Ti ke ofendu dhe ke sulmu Juelën. Dhe ti do marrësh përgjegjësitë. Ti ke qenë i pari që ke dalun pranë duke thënë unë ndjehem i tradhtuar. Pastaj më ke thënë, jo, nuk është fakt. Nuk është fakt, sepse ke thënë që s'ke bërë asnjë gjë. Dhe Greta e ka përdor. Fare, asnjë lloj faj. Ky është tonaliteti i zërit tim. Ky është tonaliteti i zërit tim. Dhe unë ty nuk të shpjegoj kush jam dhe si jam. Në rregull, ti djalë i dashur ke dashur ta përdorësh Juelën dhe nuk ja ke dalur. Dhe ky është mllefi jot që ke nisur pastaj ta sulmosh dhe të ofendosh Juelën. Në rregull, unë ty të kam ofenduar nga momenti, unë të kam sulmu nga momenti që për mu ke qenë një njeri që ke përdorur në maksimum kartën e dashurisë fallco. Në rregull, për mu. Shkua problemi jot me që kam ndjenja. Jo, jo, s'më intereson ndjenja. Unë shikoj që ti ke më shumë prioritet lojën, ta bësh këtë dashuri si lojë. Si ta bëj unë, si po bëj si lojë dashuri? Si po bëj Ky është mendimi im. Po si pra, më argumento. Me veprimet e tua. Si, me çfarë?